motit, këtyre, këto janë punime banalitet. Kjo është narracion i qeverisë Kurti, vazhdimisht kemi pa ato e boni gjatë tillë, njëtet fjalë për Grenellin, njëtet për Escobarin, njëtet fjalë për Blinkenin, njëtet për Lajçakun, pra kjo është edhe zëvend Kosovë, kjo shpjegim zëvend Kosovë, se ne një popull ka pak që ala vazhdoj me atë folklorin e gjithfishtos, ka përfaqësusit ose ndërmjetësusit e bashkimit Europian, këta që thonë në popull, janë vetëm kuaj që e të reqin qerën, qerëja o nisë. Pra, kur gjonë nuk ndryshon në qasjen ndaj Kosovës e Serbijës, qasja e bejës, qasja e ndërmjetësusit, kur gjo, nuk është këtu pun karakteri Lajçakut, është pun funksioni që ka bërë Lajçaku. Pra edhe ai mbrapa ti që ka marrë, i mandatumi nga Bashkimi Europian, si ndërmjetësusi këtë dialogu, ka me pas qasën e njëtë. Funksioni ka më kryer njëtë, sepse e kanë qartë pikat ku kanë medale, ose ku dhe medale. Kur që është kritikuar që ndë njerë përmban anë nga Serbia? Qyre, kjo është narracion i qeverisë Kurti, vazhdimisht kemi pa ato e boni gjatë tillë, njëtet fjalë për Grenellin, njëtet për Escobarin, njëtet fjalë për Blinkenin, njëtet për Lajçakun, pra kjo është edhe zëvend Kosovë, kjo shpjegim zëvend Kosovë, se ne një popull ka pak që ala vazhdoj me atë folklorin e gjithfishtos e motit, këtyre, këto janë përnime banalitete. Nëse na menojmë që përnime Evropa është kundër nesh, deri për negociatave, del, shumë e thjesht, të rriqë për negociatave edhe ishën argumentet pëse kundër teje. Këto narracione me justifiku dështimin e brendshëm të jalon fajin Evropës, unë si historian ka pak edhe i kumë ledzue gatë edhe i kumë nije gatë. Këto nuk pi një ujë, një qytetar racional që e shetë që funksionon BEI-ja e aty ka edhe kushte, ti së më nëshme thonë BEI-jes, unë vi këtu, si kur më konë kriministri i Rusisës e Amerikës, ti e kriministri i Kosovës, edhe dush me ditë pa fuqin tënde, që ta kur të e refuzon me ditë, lepse aroganca ka shindër komtarve, i leverdis në Kosovë, pra po thamë, ketë kalkulimi është qysh dhe këtu, a ti nuk intereson që Kosovë pa kun Kosto, a ti intereson shqiptarve mi u dokë një farë mitë sokoli i dytë i kove tona, po në kjo mitë sokolizmi i ti, po edhe dëmëton Kosovën e randë. Por që kushte për Kosovën, gjithë po ka, sankcione pat për Kosovën? Është e vërtet, po kjo prap ish dash edhe faj ka qeveria Kurti, fundi kriministri e ka për detyr me punu për vendin. Jo me në kalzo gjendjen, me në kalzo gjendjen e marrin vesh kret. Kur ka njës lufta Ukrajin-Rusi, agresioni Rus në Ukrajin, atëko për një me kanë rruë një situata gjepolitike. Edhe kriministri Kurti, Vjosa Osmani, Glaukon Jufca, u mjaftoshin të i kalzo bashkimit e Europian që Zhvuqiqi nuk po e denon agresionin Rus dhe me kalash me Putinin, që tonë e di Evropa. Pikrish përse kjo është me Putinin, Evropa ka me bërë përpjekje maksimale me të reqë nga ombrella e vetë, me hekë nga ombrella e ndikimit rusë, e këtu qysh me të reqë Vučićin, qysh me bërë oferta, pak në kurisë Kosovës. Nësë këtë bërë kur gjohë, ishë dashë që turna me kryo mekanizma, kujdes shtumë, dhe pëse o dashë me ledzu këtë situatë kështumë. Kur të ka ledzu në ryshe, ka thonë qyre tashë, Vučićis po disancohet, Vučićin e marinat Evropa, po kështu nuk funksionon Evropa. Në Evropë nuk funksionon me kësi logika përjashtuese. Ata përdojnë Serbinë se përdojnë në bodë demokratike. E ka pak edhe në kurrisë Kosovës. E mo që ndryshim të matë geopolitikë, ishë dash me ledzu Kurti, Osmani, Kënjuftë. Po si të bët të bëjmë një Serbi demokratike, ku ne ftyrën e saj e pamë në rastin që kishim me Banskën? Unë thash, Bashkimi Europian është duke përpjë.